إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فلندريني تكون الله جل جلاله جكريسة إمبولوه من يرسيتتي إمبوشي زمرة شبيرت رطان مدريد نفستي نرسيتي لديس بريتنغا سيبر عرشت për të krijesa të ti për që të përnqedhe në dynjas. I sfidojmë mbretërit që në momentin kur i nxiti robët e ti që të shtojnë lutjet dhe kërkesat dhe i tha, o robët e mi, a ka kush më lutet mua që ti përgjigjem, a ka kush më kërkon që ti jap, a ka kush do në falje që unë të falete. I la pas sundimtarët duke hapur dyert e ti dhe duke hapur dhe duke hequr në ndërmjetësimin e i nxiti njerëzit që të falen, e lutjet dhe ankesat e tyre të ngrenë drejt për zdrejti në çdo orë të natës dhe ditës. Madje i nxiti që në momentin kur janë vetëm të veçohen me krijuesin dhe sunduesin fuqiplot, ndërkohë që edhe sundimtari më i vogël prej njerëzve nuk mund të takohet dhe nuk mund të veçohesh me të vetëm se me mundim të madh ose me dhurata ose rushvete. I lartësuar është më i madhi, më i plot fuqishmi, më i dashuri me krijesat, më i miri, më i buti, më bujari, më i mëshirshmi. Ja Rabbi, bike estaxhiru wa me i mëshirshmi. Irham dhaifan yahmi bi rahmatika. Ja Rabbi, qad adhnabtu faghfir zallati man yaghfiru dhanba al-'azima siwaka. O Zoti im, të këti kërkoj strehime, kush mund strehojmë veç teje. Ndih më shiroj i robin e dobët që mbrojtje kërkon prej teje. O Zot, unë më katoa, fale më katin tim, e kush e falë më katin e madhë veç teje. E shhedu en la ilaha illallahu wahdahu la sharikele. Dëshmojmë se i vetëmi që me drejt meriton adhurim, është vetëm më i madhi, është krijuesi, është sunduesi i gjithë shkaje, është më i madhi mëshirues dhe më i madhi falës Allahu xhalla xjalaluhu. Thot në Kur'anin famlar: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha al-mu'minun la'allakum tuflihun." Në formë të prerë dhe urdhërore, Zoti të gjithë ata që i thon vetes besimtari thot: "Dhe pendohuni të gjithë juve tek Zoti o besimtar në mënyrë që të fitoni shpëtimin edhe lumturinë." وأشهد أن عظيمنا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمدا رسول الله sikurse dëshmojmë se i madhi ynë, i dashuri ynë, shembulli ynë, prisi ynë, Muhamedi ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhalla xjalaluhu, e dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin, e padyshim ai e përcolli emanetin dhe mesajin që i pati nga rëku Zotit dhe u përpoq në këtë rrugë deri në momentin që u nda nga kjo jetë. Thot në hadithin e Ebu Musa e Eshariut e Imam Muslimi, inna Allahe jebësutu jedehu billejli, li jetube musihun nëhari, wa jebësutu jedehu bin nëhari, li jetube musihun lejli, wa dhalike hatta tatlaru shemsu min maghribiha. Thot profeti, paqja e Zotit qof me të. Me të vërtet, Allahu i lartësuar është rinë dorën e mëshirës gjatë natës
që të pendohen mëkatarët ose ata që kanë bërë keq gjatë ditës. E shtrin dorën e mëshirës gjatë ditës që të pendohen mëkatarët e natës. E kjo thot profeti i dashur i Allahut, vazhdon deri në momentin që ka jetë në këtë tokë, pra deri kur të përmbyset kjo jetë dhe të ndodhi pra kiameti i madh e mos ketë më jetë dhe dalë përpara Allahut xhelal xhelalu. Pendimi prej mëkateve. Pendimi prej mëkateve dhe kthimi te krijuesi me për ulje është fillimi i rrugës së njerëzve që kërkojnë Allahun. Është kapitali bazë i njerëzve të fituar. Është çelësi i qëndrueshmërisë, është kriteri që përzgjedh njerëzit e afërt Allahut xhella xhelalu. Hasan al-Basri, dietari i madh i Islamit, thotë: Kur Allahu xhella xhelalu, kur Allahu i lartësuar i pranoi pendimin Ademit, paqja e Zotit qoftë me të, e gjyqet e Zotit fillojnë ta përgëzojnë, e prej tyre Xhibrili dhe Mikaili alayhi salam, paqja e Zotit qoftë me të, i vinë Ademit, paqja e Zotit qoftë me të, dhe i thonë: Përgëzohu Adem për faktin se Allahu xhelleshanuhu të pranon ty faljen, pra dhe të pranon ty pendimin. E Ademi alayhi salam në këtë moment, pasi kishte bërë një gabim dhe kishte bërë diçka për të cilën Allahu xhelleshanuhu i pati të rregjë vëmendje dhe pati qërtuar që kur mos ta bënte dhe mos ta afrohej tek ajo vepër, ndjen veten keq mbas një pozite shumë të madhe që pati tek Allahu xhelleshanuhu. Diçka thot më shqetëson, e nëse ka vend o Xhibril o Mikail, një pyetje e kam: kush është pozita ime tek Allahu xhelleshanuhu pas pendimit? Isha njëri i afërt me Zotin, isha njëri i dashur me Allahun xhelleshanuhu dhe isha për njerëzve të përzgjedhur ti. E bëra fajin dhe mundet jam bërë për njerëzve cilët Zoti më urren. Po tani që Zoti pranoi pendimin, kush është pozita ime? A është më si më parë? Neve kemi pa edhe me njerëzit në dynja, kur dikush që ka pushtet të afron edhe t'jep një pozitë caktume, edhe t'jep edhe ligjin ose t'jep rregullat me cilat duhet hecësh në detyrën ose pozitën tënde. Një herë i thyn, dy herë i thyn, në momentin që e të pran, pastaj t'kargon se kjo ndodhet tek njerëzit, e ti mundohesh të kesh edhe një herë shancin edhe t'afrohesh edhe një herë tek pozita që ke pas. Kush është pozita ime tek Allahu xhelleshanuhu, mbasi unë e bëra pendimin edhe kërkoa falje me sinqeritet? A jam në të njëjtat pozita që kam qenë? Allahu xhelleshanu i shpalli dhe i thot: O Adem, me të vërtet i trashgove pasardhësve tu i lodhjen, mundimin edhe mëkatin edhe fajin, por se ti i trashgove atyre edhe pendimin, e kush do të më lutet mua, unë do t'i jap atje, do t'i përgjigjem siç të përgjigj aty. Kush do të kërkoj falje, unë do t'a fal atë. O Adem, thot Allahu xhelle xhelalu, mëkatarët të cilët i kthehen Zotit me pendim dhe janë për atyre që mendojnë që e meritojnë emrin njerëzit e penduar, ditën e gjykimit, kur t'i ngrejnë nga varet e tyre për t'u ringjallë, me dalë për para Zotit, do t'jenë të përgëzuar, lutja e tyre është e pranuar, tek Allahu xhelle xhelalu. Pozita e atyre cilët i pendohen Zotit xhelle xhelalu është një pozitë shumë e lartë. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Pendohuni të gjithë besimtarë tek Allahu xhelleshanuhu për fajin, për mëkatet, për tmetat, për gabimet, në mënyrë që juve të jeni të shpëtuar. Pendimi është detyrë në Kur'anin famular. Është detyrë për të gjithë besimtarët, edhe për ata cilët e shohin veten se falen shumë dhe agjërojnë shumë, edhe për ata cilët kryejnë obligimet në rregull të kësaj feje të madhe, edhe për ata cilët janë prej namazfalësve të natës, edhe për ata cilët japin shumë zekat dhe japin shumë sadaka, edhe për ata cilët mendojnë se janë devoçë ose janë hafiz Kur'anit famlar, e aq më tepër për ata cilët janë pjesë e fajit edhe të mëkatit, e ne të gjithë jemi pjesë e fajit edhe të mëkatit. A keni vënë re juve se si ikin ditët? Ishim xhuma në kaluar, ja ku jemi sot ne edhe në këtë xhuma. Ikën java dhe pason javën tjetër, e njeriu bashkë me ditët që kalojnë ikën, edhe jeta e tij ikën, edhe mosha e tij.
E unë pëshipësha vetën time duke shkrujnë, më kujtojë dhe vetja kër shkrujnësha, e ikin vitet kër shënoj datën në kreun e hytë bestime, pra sot ishte 22 mars 2013. E majme në vetën time kam shkujt edhe 2007, edhe 2006, edhe 2005, 2009, 2010, 2011, 2012, ja ku jemi sot 2013. Ikin ditët edhe ikin vitet, e bashkë me të robi duke mos e kuptu. Bëhet pjesë e jetës edhe harron në realitetin e madh edhe hutohet ndaj qëllimit final që neve kemi që dalim të pastër për para Zotit Gjeneshanu. E ikën jeta vetëm se kur befasohet njeriu me vdekje, e mbaron edhe e mbyll këtë jetë. Dikush mund thotë o vllai im, vdesi, mbase bim rahat nga hallet, nga sikletët, nga problemet, nga vështirësit edhe nga fatkesit që ka jeta, se dikush mund jetë shumë i sprovum. E pa dyshim xhenetin e Allahut xhaleshanuhu do ketë të mirë në pa fund. E pa dyshim ai që beson xhenetin edhe parajsën e Zotit, nuk i afrohet ajo jetë sa jeta as pak. Ajo është që neve dëshirojmë edhe lusim Zotit në e fali. Por se pyetja është, ku e kemi neve të sigurt se të jemi prej banorve të xhenetit? Ku e kemi neve të sigurt se vdiq njeriu edhe shkojnë në xhenet? Atëherë unë ju them, vllai im, bëu prej njerëzve që pendohen, bëu prej atyre që i kthehen Zotit me pendime xhenetin, Allahu xhaleshanu do ta kesh sigurt. Parajsën e Allahu xhaleshanu do ta kesh sigurt. Do të jesh për atyre që do të fali Zoti në ditën e gjykimit, do dalësh e do të jesh i përgëzuar duke buzëqesh. E duaja jote dhe lutja jote ka qenë e pranuar. Ka nevojë që ti lutemi Zotit që Zoti na fali për mëkatet që kanë kaluar. Allahu xhaleshanu është ai i cili pranon lutjen edhe pranon pendimin tënd gjatë natës edhe gjatë ditës. Ai kënaqet shumë me pendimin e atyre që pendohen edhe me kërkimin e faljes që njerëzit i bëjnë. La tes'elen në bëni Ademe haqëtën, wësëri lëdhi e buabuhu la tughlëku, Allahu jëgdëbu in të rëkte sualëhu, wa idha se'el të bëni Ademe jëgdëbu. Ndryshon raporti, ose ndryshon fakti një diskri, wësit dhe kryesat, ndryshon gjërat në perceptimin e gjërave që kemi neve, nuk është çështja edhe raporti që kemi Allahu xhaleshanu i soi sikur raporti që kemi njerëzit. Shkon tek dikush për njerëzve dhe i kërkon një herë, i kërkon edhe një herë, herën e tretë fillon të shef me përbuzje mbase ose lodhet nga kërkesat e tuja, edhe fillon vetë në siklet, nga herë do të mënjanoj, nga herë do të sprapsi, nga herë do të anashkaloj. Se kështu është i biri Ademit, mos i kërko të birit Ademit asë një nevoj, thot poetit. Por se kërkoj ati dyret e cilit nuk mbyllen në kur, Allahu mërzitet prej teje nëse ti e lën lutjen dhe ti, e nëse i lutesh bivet Ademit, ose nëse i kërkon të bivet Ademit, ata mërzitet prej teje. Zoti Gjelle Gjelalu u kënaqet shumë me pendimin edhe me kërkesat e tuja. Sa më shumë ti lutesh Zotit aq më mirë, sa më shumë ti lidhesh me lutje dhe me dua me Allahun Gjeleshanu, ti kushtot në duket se po e teproj. Jo, vllai im, qofse ti ke shtu lutjet edhe ke shtu pendesën, dije se je për njerëzve të hatët, të hajrit edhe për njerëzve të dashur të Allahun Gjeleshanu. E Zoti Gjeleshanu nuk ja hap dikujt një derë lutje ose një mundësi lutje vetëm se ka dashët i përgjigjet lutjes ti. E ku mbeten ata cilët kanë javë ose kanë vite ose kanë muaj ose kanë ditë që nuk i luten Zotit dhe nuk i kërkojnë falje Allahu Gjeleshanu? Ku mbeten ata nga ky fakt shumë i madh që Zoti kënaqet shumë me duau muhul ibade? Sepse lutja është esenca edhe është ajka e të gjithë adhurimit. Lukmani, njeriu i mençur, i thotë birit ti, o birim, mos e vono pendimin asë një herë, sepse vonesa e pendimit ka dy rrezi që ka dy gjëra të mëdha. E para thotë, shtresa e mëkatit, zën shtresën edhe zën shtresën tjetër, e derisa të mbulohet dy zemra jote, të mbulohet zemra jote dhe pastaj bëhet shumë e vështirë me të pastru zemra dhe shpirtin.
Ndërsa rreziku i dytë është se ti nuk je i sigurt se mund të befasosh nga një smundje ose ka vdekje, e nuk ke më kohë që të riparosh gabimet ose të riparosh mëkatet edhe të metat e tuja. Prandaj i kujdesshëm obligim, i kujdesshëm besimtar, që mos ndahesh kurr nga pendimi edhe kurr nga kërkimi i faljes për Allahu xhaleshanu. Ndërsa dikush për njerëzve dishëm thotë, banorët e dënimit qajnë edhe klithin në dënimin e tyre më stepërmi, jo nga dhimbja dhe nga vujtja e dënimin, por se nga pishpandëku edhe nga trishtimi i madh, se si mundën ato që të avënojnë lutjen edhe të avënojnë pendimin ndaj mëkateve dhe të metave për cilat po dënohen. Ndërkohë që Allahu xhaleshanu e ka bërë shumë të lehtë, a ka kusht kërkoj falje që mund ta falë? E neve hezitojmë edhe me kërku falje me gjithë se kemi ato të meta dhe kemi ato mëkate që neve i dim edhe Zotin e i dim më smiri. Ibnul Qayyim, një prej dietarëve të nderuar, Zoti e mëshiroft, thotë: Allahu i lartësuar në Kur'anin famlar i ndau njerëzit në dy grupe. Allahu i ndau njerëzit në dy grupe dhe nuk ka grup të tretë, dhe kjo është më e frikshmja. Thot Zotin Kur'anin famlar, wa men lam yatub fa ulaika humul zalimun. Pas ka pra dy grupe njerëzish, ose ata që pendohen ose zullumqarët, ai që nuk pendohet, thot Zoti, me të vërtetë ata janë zullumqarët. Ose do pendohesh e do kërkosh falje për mëkatet e tuja, e Zoti do të falje, do të pranoj dhe do të mëshiroj, do jesh njëri i mbar, njëri i mirë, njëri i pastër me zemër dhe me shpirt pastër, ose do jesh njëri që herë mbas here edhe radhë mbas radhë i bën padrejtësive të vetes tënde, dhe Zoti na ruaj edhe Zoti na fal. Transmetohet se Allahu i lartësuar në rrugë inspirimi i thotë robit të vet: robi im, të kam besuar dy momente edhe dy çështje shumë të rëndësishme. E para është momentin kur del nga barku i nënës, i inspiron Allahu xhaleshanuhu robi të vet, pra ashtu siç është i vogël, i pastër, i kthjellë, i rujt nga e keqja. I thotë: o robi im, ta besova jetën, të fala jetën, të fala trupin edhe shpirtin, amanet i keqë mos t'i bësh pisë, amanet i keqë mos t'i përryesh me të pista, me zullume, me mëkate, me padrejtësi, duke shkelë tjere, duke bo pisliqe, duke bo nga lëj, lëj, vepra shqia. Amanat e ke, edhe ki kujdes për ditën që do të kthehesh tek unë, sepse kjo dynja e ka afatin e vetë, kjo jetë e ka afatin e vetë. 100, sa do jetosh? 120, 80, 90, qa është përfundimi, këthim të ka Allahu xhaleshanuhu. Ndërsa momenti dytë është momentin e vdekjes, kur do t'i marrin shpirtin, momentin që robit i merret shpirtin, i thot Allahu xhaleshanuhu: o robi im, çfarë bërë me besën edhe me amanetin që t'lash? A e ke ruajtur që edhe unë ta mbaj fjalën edhe premtimin tim me ty? Apo ma ke humbë amanetin edhe ke humbë besën, atë që t'besova, atë që ishe shumë e shtrenjtë jeta, e mbushën me veprat mira apo me veprat këqija? Pendimi është ai i cili pastron të këqijat, i zbardh faqet e librit të veprave edhe nxjerr njeriu faqebardh përpara Allahut xhaleshanuhu. Dikush mund thotë, shumë flitet për pendimin. Shumë flitet për pendimin, ti pendohemi Allahu xhaleshanuhu. Ne kemi nevojë për tema edhe më reale dhe më aktuale, kemi nevojë për tema cilat janë çik nivel më i lartë, po ju them këtu është aja. Këtu është aja dhe këtu është fillimi i gjithçkaje, sepse pendimi, vllai im edhe motra ime, është një profesion, nëse do ta quaj kështu, ose është një zanat, të cilin besimtari nuk duhet ta ndaj gjatë gjithë jetës tij, nuk duhet ta harroj kurrë. Nuk duhet ta harroj kurrë gjatë gjithë jetës tij. E nëse do të jesh për atyre që i pendohen Zotit vazhdimisht, dije se kjo, si thon dietarët e Islamit, është një nga faktorët e mëdhej, edhe është një nga shkaqet kryesore që njeriu të ketë përfundimin e mirë, edhe të ketë përfundimin e lumtur, të ketë shenjat e mira përpara vdekjes, e të shkojë njeriu në derum, edhe të shkojë njeriu i paqshëm tek Allahu xhalla xhelaluhu. Elus Allahu xhalla xhelaluhu që të na falë. O Zoti ynë, të lutemi ty pranoje pendimin tonë. O Zoti ynë, ty të lutemi fali mëkatet edhe gjunahet tona. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, ngri gradët tona. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Zot,
të këqia tona shëndroje dhe kthej në të mira se ti i plot fuqishëm. Këqia dhe mëkatet dhe gabimet tona, kthej në të mira, o Allah, se ti e më i madh i bujar. Të lutem i kjo Zot, këqia dhe mëkatet tona, kthej në të mira, në vepra të mira, në librin e veprave tona, ti e më i madh i mëshirues. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد نكون البروفيت التماذ موسى عليه السلام باشا الزوت التيم شوهمتا Kalon të Musaj a.s. të një person, edhe shifte që sa erë kalon të aty e shifte që fale edhe lute i shumë, edhe shifte si njëri të devoqë, madje edhe lëton të pra Allahun Gjelle Gjelalu. Deri sa një dit, duke i pëlqy kjo lloj vepre dhe kjo lloj figure dhe pamje prej ti, i afrohet Musa, paqja e Zotit qofshin me të, i thotë, o robi Zotit, unë përshkoj takimin me Allahun Xheleshanu, a kena i kërkes, a kena i kërkes për të madhin, Zot, që unë t'ja parashtroj se të pëlqen shumë, mënyra si falësh edhe për kushtimi që ken lutje. E shifte duke u falë, thotë, pse nuk bëj qik pushim, i thotë, vallaj, thotë, kam frikë, thotë, se më gjenë vdekja, thotë, edhe jam moment pushimi, thotë, du të më kapi vdekja, vetëm duke po veprat mira. I thotë, më parashtra, thotë, një kërkesë, se dhe shkët i flasë Zotit për ty. I thotë, is eluhu, Musa, thotë, kërkoj ati, që të mjapi u dhëzim, thotë, të mjapi u dhëzim, e ati që i e vallaj u gjeleshan u dhëzimi, as kush nuk më të devjoj nga rruga. E thot të mjapi mundësi, i thot që unë thot mos kem nevoj për asë kënd, e të merën vetëm me Zotin tim. Edhe e treta thot që të mjapi mundësi, i thot që unë t'jem falenderues. Kër shkon Musa a.s. takimin me Allahun Gjelle Gjelalu, zhytet me plot kuptimin e fjales në bisedë me Zotin e tim. I fletë Allahu Gjelle Gjelalu me fjale cila i përfshin dhe gjithë trupin, gjithë qenjen e ti, gjithdo që gjithë trupin e përmavohet Musa a.s. dhe hutohet, e të vërtet, lezër në dërum, një madhërie dhe një mrekullie madhë, drejt për zdrejt imagino me falë me Zotin e madhërishën, zëri dhe ty vinor me t'i gjumë, deri sa haron kërkesën që i shethon t'i personi, e i thotë Allahu Gjelle Gjelalu e Musa thotë, kërku dikush diçka për mu, i thot po, Zoti im, thot, është një person që sa herë shoh vetëm falet edhe vetëm lutet, më duket njëri shumë i devotshëm, njëri shumë i përkushtum, më kërkoj tre gjona për ty, Allah, dhe ja parashtroj Musa a.s. I thot, o Musa, thot, kur çkosh të të robi im, thuj ati personi se midis ti edhe midis Allah, ka disa çështje që janë pambyllur akoma. Ka disa çështje që janë përmbyllur akoma dhe unë jam i zëvruar me te, jam i mërzitur me te, o Musa. Çuditet Musaja a.s. se kishte pakët person që u falte shumë dhe ju dukte shumë i devoqëm. Vezër dhe rumë, çdo kush ka mëkat dhe çdo kush ka gjinofa. Edhe atë që e shihni njeriu më devoqëm, hiq profetët e Zotit që i ka rujt Allahu Xhelle Xhelalu dhe i ka falë edhe ato të meta të vogla që kanë pasë. Njerëzit janë njerëz, kullu ibnu Adem e khata, o khajru il khata, inët të wabun, dhe gjithë bitë Ademit janë gabimtarë, po më të mirët prej gabimtarëve, thotë profetë a.s. janë ata cilët pëndohen. Kur kthehet Musa a.s. i thotë ati, o robi Allahot, i thash Zotit për ty, thot, i thash të madhit Allah për ty, por se thot, më thot që midis teje dhe midis ti ka disa qështjet pambyllur akoma që ti jeti mësë mirë se sa unë. E Zotit thot është i mërzitur prej teje. Fillon të qaj, robi, fillon të qaj edhe përkushtohet edhe më shumë në adhurimin e ti. Edhe thot, o Musa thot, sikur edhe të më përzej, thot, kur nuk do i nga dera e ti. Ku të shkojnë, thot, ku mund të shkojnë, ku mund të mbytet, robi, fe firru ila Allah. Ikni, thot, largoni, thot, po ku të shkojnë, po të Allahu Gjelle Gjelalu të shkojnë, i cili ka ndorë gjithka, ka përfshirë gjithka prej universit me madhështinë e ti. Ajo është rregulluesi, ajo është krijuesi. Nëse ke frikë prej dikujt, largohesh edhe mundohesh të jesh sa më larg, mos i dalësh përpara. Mundësisht edhe atje ku nuk arrit ai, që të rishi që jetë prej ti.
kur ke frikë prej Allahut Gjeleshanu, ku dhe shkosh? Me frikën që ke prej Allahut, afrohesh më tepër ndaj tij, nuk në siç në me krijesat. Atëherë i thotë, Musa thotë, sigur thot edhe me më përzon, që se boj madhi Zot kur këtë gjë, edhe unë thot, kur nuk kam rrë shkull nga dera ati. Atëherë i thot, Allahu Gjelle Gjelalu i shpa Musajt me njerë dhe i thot, tani thot, jam i knajq me robin ti me dhe ja kam falit të gjitha që ka pas midis me jetë midis ti. Lezër të ndëruar që ta mbyll hytë bëndime dhe ligjeratën time për sot. Është një jetë shumë i madhë në Kur'an të cilin duhet ta kemi kujdes, edhe duhet ta kemi parasysh në jetën tonë. Lexojmë Kur'anin, ka porositë harta, janë gjëra hyjnore, ka gjëra të cilat neve na duhen për jetën tonë, ai është manuali me cilin neve duhet jetojmë. Lexojmë Kur'anin me shpirt dhe mundohuni me u përqendruar, është një jetë shumë i madhë. Edhe men zujjina le usu u amelihi faraahu hasana. Subhanallah, i lavdruar dhe i madhruar qoftë Allahu Gjeleshanu. A më zvau, thotë Allahu Gjeleshanu, ati që i zbukurohet e keqa edhe ati i duket shumë e mirë dhe shumë e bukur, kimi kujdes mos t'i zbukurohet dikujt e keqa, mos t'i zbukurohet dikujt vepra e keqa dhe mëkatin. Ndodh nga një herë me robin që i hecën e keqa, i hecën hilja, i hecën intriga, por se kjo nuk është aftësi dhe kjo nuk është mirësi dhe nuk është dhunti për Allahut. Kjo është shkatrim. Kjo është shkatrim, po ju them, e më i miri atë që e don Zoti është që nuk i hecën intriga dhe nuk i hecën e keqa në këtë jetë. E të bëhet sprovë ka i herë. Të bëhet sprovë sepse thu kshu u hecka, me keqe u hecka, me intrigu u hecka, me mashtrim u hecka. Kshu e dashkan njerëzit me mashtrim, me intrigë. Rej sa të kesh mundësi, sa të kesh nevojë, pastaj nuk ka problem mos çaj kohë. Nuk hecet kështu vëllezër të nderuar, sepse pastaj të fulliq Zoti që në këtë jetë, edhe jo më në botën tjetër kur të dalim përpara Allahut Xhelal Xhelalu. E kush ka përgjegjësinë më të madhe? E kush ka pozicionin më të lartë? Ai ka edhe më shumë përgjegjësi do të japi më shumë llogari përpara Allahut Xhelal Xhelalu. E keni pa ju e keni ndjekë në për media një rast neve, pa të më folë edhe për një rast tjetër që janë ca emra të cilet nuk duhen përmen këtë xhami. Shaban Norja e pa të përben neve, a i person që pa të kry një krim pra edhe një pislik edhe një vepër të ullet, e kur në moshën 83 vjeqë, imagino, o Zoti im në ruj, me të fulliqë Zoti pra në këtë moshë, nuk po e them farë, nuk kam gjohë me personin fjallë, vetëm thjerë si fenomen, edhe si ngjarje. Vlezër të ndërrum, ja ku doli, pa të më thonë që frika edhe problemi kush është? Problemi është se mund të ketë edhe njerëz tjerë tilë që nodhin pra këtë gjona. Ja ku nodhi edhe i rast tjetër me këtë monstrën që keni lexuar dhe keni parë juve në media. E kam ndjek me kujdes edhe që thote, thote e vrava fëmijën, Allahu e këveroz, Zot i madh, e vrava fëmijën, thote, e mështolla thote me batanija e hudha, thote në koshin e plerave, pastaj thote dola ke cepi aty, thote, ke banisa dhe po shifsha makinën e plerave që ta merte, thote, e mori pastaj hika i qetë në shpi, Allahu e këver. Djali i zvenc drejtorit të shikut apo të drejtorit antiterorit të mëhën shërbimit informativ. Nuk më intereson kjo pjesë fare, po them. Imagjino çka ka menuar ky person kur djali drejtorit policisë nuk më kap mua, nuk ka çka më bëm asnjë gjë tjetër. E del mua ma veti dhe të vjen çështja, pra vjen çështja që gabimisht ose rastisht e kapin edhe e gjejnë me fëmijën tjetër. Sepse ky është caktimi i Allahut, kur vjen caktimi i Zotit, Zoti ja fatizon. E bëre një mëkat, e bëre një gabim, e bëre një fal. Ktheu Zotit me pendim. Së mbase Zoti të falë dhe të mëshiron. Mbaset Zotit a bën marqet e heqësh dorë për gjithmon nga vesje dhe nga keqja, e të largohesh nga rrugat djallit edhe shejtanit makume dhe të bëhesh robi pastër, robi mirë. E në momentin që të hecen intriga dhe të hecen pislikua dhe të hecen mëkati, gabimi, quhet si dush, të hecen faj. Mos u gëzo për këtë gjë, se kjo është me të lënë Zotit mas dore. E Zoti afatizon zullumqarin, e në momentin që vjen caktimi Allahut edhe vjen kaderi i Zotit, kur nuk mund t'i shpëtosh më pastaj, do të të fulliqë Zotin këtë botë dhe në botën tjetër. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshirë. O Zoti ynë, mos na bëj për atyre cilët e shëmtuara dhe keqja i zbukurohet. O Zot, na largon nga çdo vepër e keqe. Ty të lutemi, O Allah, na ruaj nga e keqja vetëve tona dhe nga e keqja e djallit dhe e shejtanit mallkum.
O Zoti ynë, këto fytyra të ndriçuara dhe këto fytyra të bukura që sot kanë prezantuar në një prej shtëpive tuaja, ndriçoi fytyrat e tyre në këtë jetë dhe ndriçoi shpirtrat e këtyre besimtarëve. Ditën që do dalim përpara teje, me kështu siç jemi mbledhë të gjithë, o Allah, na mbledh neve në xhenetet e begata, atje pranë teje dhe pranë profetit alayhi salatu wassalam, atje është jeta e pasosur, atje është bukuria, atje është mirësia dhe mrekullia. Elus Allah, në gjellë gjelalu, në falje, në mëshiroj, amin. Zoti ju nderoft, më falni për zjatjen. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wal ita'i dhil qurba. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salata.